Jakobsen. Fall. Dhe shikoni kush, dhe shikoni kush ka shkaktuar fall. Dhe ja. Këto janë gjëra, gjëra që definitivisht nuk është. Po, nuk, nuk po kam fjalë, me të vërtetë nuk po kam fjalë. Është e pabesueshme se sa po ndikon tek lojtarët tanë. Kjo është ajo përgatitja jo e dur sa duhet pra psiqike. Është për karton të verë ferim duhet ta pranoj. Sepse e qëllon në këmbë lojtarit. E shohim edhe një herë në qendrën e deklarasuar. Elo hotte. Të tim nga distanca, nuk ka offside rrezik. 0-1. 0-1 ka shënuar skuadra Musafire. Nuk ka të pozicion në shloje, shënoj Angel. Ka dënohet skuadra 389 nga asgjë arin të shënojnë futbolistët Musafir. Një goditje shumë e dobet ishte nga jashtë zonës e vend hamar, por as kush nuk ishte afër lojtarit që shënoj Vasile Angel. Që realizoj për 0-1 do të shumë ndjen nga kykën. Ja, nuk ka offside. Ishte që shka në regull, Izmaku e mbajti në loj, gole shënuesin e Vikingurit dhe Musafirët janë në e përsi prej 0-1. Eventualisht të vajtë ndërshkot me kartonin e dytë të verë. Duhet këtu të pënot në këtë letarë nëse qëndron në fushën në pjesën e dytë. Një arkim tjetër dhe rrezik. Por vjen goli i dytë. Vjen goli i dytë dhe kam përshtypjen që përparimi Islami apo Lavalle qelloi topin me kokë apo përparimi luajti i fundit, por më rëndësi është që Musafirët shënojnë edhe një herë minuta 40 të ndeshjes 0-2. Tani me vërtet është rezultat shumë shumë i lartë pasi na duan plot 4 gola. Por shkurtu të çojmë edhe një herë. Autogol. Autogol është i përparim Islamit. 0-2 për Vikingur. Shumë letë dhe u lartë. Bra për shpinës të ti ishte frikë, prandaj luajti i fundit dhe një top tjetër për para. Lutitje fuqishme! Te për gol i bukur. Tu mund të thëmë që gjithë ka përfunduar me këtë gol. Van Hamar, 0-3. Minuta 52, kjo gol e eliminon 389. Pra, pra, kemi dobët tepër në mbrojtën e 389, nuk largohet topi, kërkojnë të pasojnë afër zonës, këtu nuk i bëjnë as lojtarët e klubeve më të mëdha evropiane, pasimet ashtu ka qetë afër 16 metrave, ja, dëshojmë edhe njëherë. Ja, shikoni. 0-3. Dhe boj i zmaku. Dhe një të gjatë. Broja. Maloku, Gabon. Dhe unë i mësi për kundërësën të Vikingur. Dhe val. Pasimi mësi për golin e 4. Vend Hamar, sërishë në naj. Në ka 59. Poker i Vikingurit. Pra, kjo është ajo që me qindra herë e kam potencuar në komentime. Nuk ka më skuadrë të dobet, nuk duhet të nëshmohet asë se si, asë kush, asë këndin. Sot futbol luajnë të gjithë dhe po dëshmojnë lojtarët e Vikingurit gjysmë profesional, por duken mëse profesional, pra me një taktik të për të menqër të trenerit një loj mëse disiplinuar. Mustafa Lushtaku, i mirë është topi me vërtet dhe gol i bukur
Goli bukur nga Florent Hasani. Minuta 65 të ndeshës. Sa mire gjuajti Minerat këndin e partë për tjerit. Rasmussen nga Florent Hasani. 1-4. Minuta 65. Sepse në rastet e tila shumica për tjerit mendojnë që ajt top do të kthehet diku aty në 5 metrësh. Pasim mjaft i mirë Rustaka, ja shohim edhe një herë. Realizon Florent Hasani për 1-4. Maksimumi që mund të bëhet është shkurtohet diferencë dhe humbjat mos jetë asnjë.